Kanë rëndësi masat, sepse tregojnë mbështetjen, tregojnë edhe afatgjatësin e lëvizjes. Një lëvizje sa më e madhe që tjetë, ka inerësi më të madhe dhe ndalon më me vështirësi. Pa dyshim që kjo është rregulli i demokracisë, është 50 plus 1 kush merr kaq që është në rregull ka fituar zgjedhjet. Por janë zgjedhje aq të ngushta sa që nuk mund të jesh entuziast. Me sa duket nuk i shpëtojmë dot diskutimit për çështjen e presidentit Trump. Atëre, unë nuk jam konspiracionist dhe jam trumpist. Po, dhe jam i bindur. Qëndrojmë do të dyja, zot imami? Absolutisht po. Mm-hmm. Ja racionale. Sepse, që ose do të përshkruajmë kanon që shkruat me që e tjerë, si thelbin e trumpismit, pas ta i flasim kotë. Flasim për gjërat në ndryshme. Që ose thelbin e trumpismit, e perceptojmë si, ajo që ka i bërin politikën e jashtme, ajo që bërin ekonominë e vendit. Dhe treta për mua, ajo që ai bëri nga i pozicion që pati, kundër të gjithë frymëzimeve të majta që po shkallmojnë jo ekonominë, jo shoqërinë, por njeriu. Flas njeriu si qendje, po e mutilojnë, po e sakatosin. Edhe këtu flas për transgenderizëm të nxitur. Dhe shumë elemente të tjera që e majta e sotme, si që të tha nga ju, Bideni ka qenë gjithmonë një centrist dhe i pranushëm gjithandej në Washington. Por, a i po qeveris me të majtën agresive, që mund mos jetë, po themi, mund mos ketë konspiracion, po e ka fare qartë se çfarë do të bëj. Kjo po e kthen, e ka po e kthen vendin në një shesh beteje për një luft raciste më thelë. Këtu po nxiten njerëzit për të sulmuar njerëzit mbi bazën e racave. Këtu po nxiten njerëzit për të etiketuar njerëzit mbi bazën e racave. Këtu pash një nën, një grua rreth 40 vjeç, ishte goxha grua, ishte afroamerikane dhe i tha bordit të shkollës së fëmijës së saj, i tha, ju kemi sjell fëmijët që ti përgatisni për në jetë. Nuk ju kemi sjell fëmijët për t'i bërë të vetëdijshëm seksualisht. Një fëmijë 7 vjeçar nuk mund të bëhet i vetëdijshëm seksualisht. Dhe kjo që po të bën Bideni dhe gjithë skota që është mbrapa është çnjerëzore në thelb. Ky është dhe për këtë Donald Trumpi bëri një presidencë të madhe. Megjithatë kur vinte Trumpi ne gjithmonë kemi një problem. Ka një moment kontroversial. Nëse Trumpi nuk do ishte nga jashtë, outsider, nuk do vinte nga jashtë Washingtonit, shumë pak do të bënte nga këto gjëra. Por duke qenë nga jashtë, duke pasur atë biografi që ka, pa dyshim që në retorikën e tij, me thënë drejtën, mund të gjejmë elementa për cilët të kemi rezervë. Për shembull, unë kam pasur një rezervë të madhe kur